Pas përfundimit të mbledhjes e grupit parlamentarish, kryeministri Sali Berisha ka komentuar përplasjet me kaosin e krijuar këtë të ejtën në kuvend. Teksa paralajmëroi se ky është vetëm fillimi një mosbindje civile, ku theksoi se lufta atyre është me Ramën dhe jo deputetet e Partisë Socialiste. Pallëm një grevë të përkohshme, grevë aq sa do vazhdonte turpi i parlamentit. Dhe ata nuk respektojnë greven. Unë ja u thash deputetet socialist, nuk e di nëse sepse fillon jote. Ne s'kem punë me ta. Ne kemi punë me Edi Ramën. Ne kemi punë me Talon Ballën. Talon Balla është një kriminel më i poshtër se sa Bajrat, më i poshtër se sa Çelët. Sepse ai ka hypur, ka mbanë poshtë e ministrit të brendshëm, kurse ata rrinë nëpër bodrumet e tyre. Nga ana tjetër, Gazmend Bardhi lëshoi akuzat e forta drejtuar kryeparlamentarës Nikolla, ku sipas tij ka lejuar që punonjës të gardës të futen në sallën e kuvendit armatosur. Indinjatën e thellë për sjelljen e sotme të kryetares së kuvendit, e cila në shkelje flagrante të ligjit dhe të rregullores së kuvendit, ka lejuar futje në sallë pa patur asnjë situatë të punojësve të gardës të cilët kanë qenë të armatosur. Për këtë arsye, me urgjencë, sot grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të depozitoj kallëzim penal për shpërdorim detyre ndaj kryetares kuvendit, e cila mendon se do të trem opozitën.